Zoti Qika, si është gjendja e këtyre objekteve dhe ku janë gjendur më shumë të objekte që sot qytetarë të ndryshëm ose vizitorë të shumë që vinë nëpërmjet shkollave apo ujita të ndryshme turistike e vizitojnë pavionin e arkeologjisë. Jam kurioz të din ku. Përgjithsisht, ne vizitorët, Muzeu Historik Fier, si një nga muzet më të rëndësishëm vendor të Shqipërisë, funksionon si qendër edukimi. Ne punojmë kryesisht me nxënësit e shkollave, me studentë, me qytetarët fierak, me qytetarë fierak që ndodhen jashtë shtetit dhe gjatë periudhës së pushimeve të dimrit dhe të verës kemi një fluks shumë të madh të njerëzve që vinë nga diaspora. Është jashtë, ta themi, hartës turizmit kulturor, masiv kulturor dhe historik, për arsye sepse Apolonia është një nga Vendet sitet arkeologjike më të rëndësishme të Shqipërisë dhe duke qenë se edhe vendodhja e saj pranë autostradës, në afërsi qytetit të Fierit. Standardi që ajo ka, puna e madhe që është bërë për ta promovuar për dhe pasuritë arkeologjike të mbi tokës, por dhe nën tokës, sepse është konsideruar si kantieri më i madh arkeologjik i Shqipërisë.